U mbyll këtë të mërkur konkursi pranimit për të gjitha programet e studimit të ciklit të parë bachelor në Universitetin e Arteve. Dekani Fakultetit të Arteve të Bukura Artan Peshini në një intervistë për RTSH thotë se çdo vit ka një rënje të numrit të aplikantëve. Sot mbyllet pak a shumë faza konkrete, komisionet janë në punë tyre për të përfunduar vlerësimet që kanë me studentët. Trendi, të jemi të sinqertë, është në rënje. Sipas Peshinit, një prej faktorëve kryesor që ka çuar në ulje të numrit të studentëve në këtë universitet është edhe mungesa e shkollave artistike në rrethe. Në momentin që nuk ka shkolla të mesme artistike në shumë nga rrethet e vendit, do të thotë që edhe burimi ose themi lënda e parë nxënësit fillojnë dhe mungojnë. Dhe këtë peshë aktualisht këtë vit e mban vetëm Liceu Artistik i Tiranës dhe natyrisht disa prurje sporadike nga qytete tjera. Konkursi do të ketë edhe një raund të dytë dhe të tretë për kandidatët nga trojet shqiptare, të cilët dëshirojnë të zhvillojnë studimet në Universitetin e Arteve. Në qoftë se krahasojmë me numrin e vjetshëm, këtë vit kemi pas 64 regjistrime për 75 kuota. Natyrisht do të ketë një rritje edhe në seancën e dytë, seancën e tretë, por ndërkohë që vjet kemi pas mbi 80 regjistrime, po për kaq kuota. Kështu që në një farë mënyre konkretisht janë 20 kandidat më pak. Pranimet në të gjitha programet e studimit të ciklit të parë bachelor me kotë plot në Universitetin e Arteve të Tiranës për vitin e ri akademik 2024-2025 bëhen mbi bazën e rezultateve të maturës shtetërore si dhe rezultateve të fituara në konkursin e pranimit.